o s'falna. Subhanallah. Pa në qëka të mos mu fal. E falet njëri ungjën, e falet njëri shtrir, e falet lidhën, e falet luft. Në çdo situatë edhe nuk e lë namazin. Për shkak të rëndësisë më që ka namazi. Çfarë do të gjunoj që e bën? Nuk ka arsye pse s'falesh. S'ka arsye. Falu. Falu, falu dhe falu. Ka vdek I dërguari sa sallam në buzët e tij të bekuar ka qenë fjala es-sala, es-sala, o ummeti jam, falë namazin, falë namazin. Pse nuk falesh? Sabahun e akşamën. Mirë, sabahun e akşamën janë 2 namazë, e 3 tjera. Unë të këshilloj që dëgjosh ligjërata për namazin. Të dëgjosh ligjërata që flasin për namazin. Çka ndodh që nuk falesh? Arsye që ti përmend pse nuk falesh, a janë arsye të pranueshme? Dëgjoj ligjëratat që janë caktuara për namazin. Lexo libër për namazin. Përse namazi është një libër shumë I mirë. Nëse atë çka dy namazi, rreziqet nga praktikja e namazit. Kuptoje drejt se nuk bën me lë namazin. Nuk bën me lë namazin në asnjë rrethon. Nëse shikoj Allah xhallahu ala e ka bërë obligim abdesin para namazit. Po s'ka ujë, me dhe. E falet njëri ungjën, e falet njëri shtrir, e falet lidhën, e falet luft. Në çdo situatë edhe nuk e lë namazin. Për shkak të rëndësisë më që ka namazi. Andaj duhet me kuptu këtë rëndësi vallahi dhe mos me neglizhu këtë obligim. Mos marr këtë punë si lloj, s'po them hajgare, por mos marr këtë punë kaq thjesht valla. O s'falna. Subhanallah. Pa diçka të mos mu fal. Duhet të vëdësojmë, duhet ta kuptojmë se nuk bën pa namaz. Nuk bën. Dhe kam përmend disa herë, mos prit me lon këtë gjunohat e më fal. Atëra namazi është për milion gjunohat. E jo e kundërta. Dikush po çish më falën hala shumë lu, po falu më. Falu edhe pse s'e mlu falu. Po na çish më falën hala punoj me raki. Ata që punoj me raki haram e ki, po bile falu, zbote paket haram. E kështu më radhë. Çfarë do të gjunoj që e bën? Nuk ka arsye pse s'falesh. S'ka arsye. Falu. Falu dhe falu. Se kështu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka porosit gjatë tërë jetës së tij dhe ka vdek I dërguari sallallahu alaihi wasallam në buzët e tij të bekuar ka qenë fjala es-sala, es-sala, o ummeti jam, falë namazin, falë namazin. Kështu ka vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, garancia më që ka namazi. Mi fal 5 vakte. Mi fal 5 vakte tash, që tashti, kushdo që po më dëgjon. E nuk I fal 5 vakte tash për hir të Allahut pendau. Që tash. Thuaj tash po vendosi për hir të Allahut xhallahu ala mi fal 5 vakte. Dhe kur ndash Zoti s'ka më lën. Që tash vendos. Mos e nga shejtanin, po prit e nuk e di, s'ka çka prit. Tash fillo. Tash fillo, mos lejo asnjë hamendje, asnjë vezvese me mbjell shejtanin zemrën tonë. Kurrë mos le. Hiç. Ki gjunohe, ani namaz, me namaz largon ato. Ki të këshia, namazi inshallah ato I evitani I shkatron. Ki probleme, Allahut nimon me namaz me te kalu. Ki borçe, sprish pun, me namaz ato inshallah bi idhni lashëron. Keq ka ki, me namaz. Nuk ka pa namaz. Po nuk I di hoq lutet e ti mësaj. Sprish pun, pa lutje falu. Mësaj elhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, që ta vetë mësaj, vetë me që ta falu. Po ashtu nuk e di, ti të mësaj. Falu edhe ti të mësaj shta. Mos prit me mësoj elhamin, falu. Thuj Allahu Akbar, rri subhanallah, shkon në ruku subhanallah, në cilë subhanallah, veç me subhanallah falu dhe falu. Mos e le namazin, mos e le. Prej sonte, për hir të Allahut mos e le mo namazin. Çdo kush që po na ndëgjon, unë të gjithë po I drejtohem, të gjithë pa përjashtim. Po I drejtohem, mos e le namazin. Mos e le namazin, qoftë mashkull apo qoftë femër. Çka do qofsh? Nëse je musliman, nëse je muslimane, për hir të Allahut të madh mos e lë namazin më. Për hir të Allahut, për hir të besimit në Zotin, pendoj që tash, mos e lë namazin më kurrë. Këse kjo është vepër e madhe. Vallahi namazi punë e madhe është namazi. Duhet ta kuptojmë drejt, mos ta lëmë kurrë namazin. Tash pendojmë, të gëzohemi me këtë namaz. Ta gëzojmë Allahun xhallahu ala me pendimin.